Të të mërkur bëhen 15 vite nga tragedia e Gërdecit, ku humbën jetën 26 persona dhe më shumë se 300 të tjerë mbeten të plagosur, pas shpërthimit të fuqishëm në një depo të demontimit të municioneve. Si pasoj e këti shpërthimi, u dëmtuan dhe qindra shtëpi që ishin për edhe zonës në Gërdec. Ngjarja rëndodhi më 15 mars të vitit 2008, aso kohë prokuroria dërgoi 28 pandehur në gjykat. Ministri i mbrojtjes aso kohë, Fatmir Mediu, i shpëtoi gjykimit pasi kishte mandatin e deputetit. Por familjarët e viktimave kanë ende shpresën se drejtësia e re do të çojë pas hekurave përgjegjësit. Ngjarja përjetohet sërish pas 15 vitesh. Fatmir Mediu por i gjykohet si një nga ish zyrtarët përgjegjës për këtë tragjedi. Mediu akuzohet nga prokuroria e posaçme për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim me subjekte ushtarake kuadër komandues. Në janar të këtij viti u thirr në spaket edhe djali i shkryeministrit Sali Berisha, Shkëlzim Berisha, emër më i përmendur në skandalin ndërkombëtar të demontimit të fishekëve. Pas shpalljes së VOS-s parë kombëtar, Rama tha se vendi ynë ka sot 21% të territorit të mbrojtur, ndërsa theksoi se objektivi ambicioz është që ta çojë në 30%. Unë shpresoj që të gjithë këta me rajen në krye mos ikin tani në drejtim të paditur, pasi e garantuan që tigri nuk do bëhet mace. Por të qëndrojnë këtu me ne, për të vazhduar tani që këtë pasurit madhe ta kthejmë në mirëqenie, ta kthejmë në burim, zhvillimi ekonomik, social dhe ekologjik të qëndrushëm dhe në një model për të gjithë, për të gjithë në Shqipëri edhe për te Shqipërisë. Sot Shqipëria ka 21% të territorit zonë të mbrojtur. E kemi gjetur me shumë më pak kur ne morëm detyrën dhe çdo vit kemi rritur sipërfaqen e zonës mbrojtur dhe objektivi ynë është që ta çojmë në 30% territorin e vendit tonë që është zonë mbrojtur. Është një objektiv shumë ambicios. Rama u shpreh se shumë shpejt qeveria do të ketë synim krijimin e reformave të pyetjeve, e cila aktualisht ka pasur përparësi. Rama gjithashtu theksoi se për Vjosën janë hedhur 30 milion dollar investime për bllokimin e kanaleve të Zeza, njërisi kjo që do të ndihmojë në ruajtjen e vlerave dhe pasurive tona kombëtare. Jemi në një bashkëbetim shumë inkurajues edhe me fqinjët tan, me Greqinë, me kryeministrin, me ministrin e mjedisit në Greqi për të ndërtuar një sinergji për te i kufirit dhe për të trajtuar këtë territor, këtë shtrat të Vjosës që nuk fillon në Shqipëri, po është matan kufirit si një pasurit për bashkët dhe për të investuar bashkarisht në radhë par dijen dhe pastaj edhe financat. Janë 80 milion dolar të para që do të vendosin dispozicion të këtij parku për të bërë të mundur që të gjitha bashkitë dhe të gjitha komunitetet e këtyre bashkive që i përshkon lumi Vjosës të mos derdhin më ujrat e Zeza në lum. Kryetari i Partisë Liris Ilir Meda ka shpalosur disa nga planet e partisë të tij për familje shqiptare, ndërsa ka propozuar mbështetje për çiftet e reja me kredi dhe nxitje të lindshmërisë në vend. Që nënat me dy dhe më shumë fëmijë të diferencohen në taksimin mbi pagën dhe të ardhurat. Në kuadrin e barazisë gjinore, në të ardhmen të shohim edhe mundësinë që këtë drejt ta përfitojë edhe babai. Së dyti, të jepet pagë e plotë për një vit kalendarik për lejet e lindjes. Sot jepet 80% e pagës për 6 muajt e parë dhe 50% për 6 muajt e dytë. Meta u ndal tek problematikat me të cilat përballet Shqipëria sot, duke theksuar si një ndër to është edhe shpopullimi. Sot, fatkesish shpesh të rritur dhe fëmijët ju duhet përballen me familje jo funksionale, të shkatruara nga abuzimi, depresioni, ndarja, divorci ose largimi. Ndaj familja jonë është e tronditur, jo vetëm prej këtyre arsyeve, por sidomos edhe për shkak të polarizimit të thellë shoqëror
dhe vështirësive ekstreme me cilat një numër gjithnjë më i madh familjesh përballen. Gjatë fjalës këtij Meta tha se qeveria nuk ka asnjë plan që u vjen në ndihmë familjeve, ndërsa shtoi se Partia e Lirisë do të bëjë gjithçka të mundur që të jetë për krah shqiptarëve. Së dyti jemi këtu sepse programi qeverisë për familjen kaq është këtu katër paragraf. Edhe nuk ka asnjë gjë konkrete. Dhe po kështu jemi këtu sepse janë gjitha mundësit për t'i vënë në dispozicion të politikave mbështetëse për familjet, pikërisht të ardhat që vinë nga taksat e qytetarëve shqiptarë. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka akuzuar grupin Enkelita Libejajt se po i shërben kryeministit Rama. Në mbledhjen e grupit, Berisha tha se qëllimi vetëm i Alibejajt është të futet në zgjedhjet për të ndihmuar Ramën. Ai mbetet në koalicion vetëm me Ali Bashën dhe Lul Bravën. Por unë një gjë, do të them të gjithë demokratëve në Shqipëri, se nuk ka zgjidhje më të gabuar se sa zgjidhja për të keq përdor si pateric e Edi Ramës. Berisha i bëri thirrje Ramës që të ulin dhe të firmosin për heqjen e ligjit për parashkrimet e kryeministrit. I them dhe njëherë Edi Ramës, bëju burr dhe ta bëjmë këte nën ta firmosin. Natyrisht po ulim një tavolinë, po firmose ti, ta firmos dhe unë, ose ta firmos unë, firmos edhe ti, po ta mban. Po s'ta mban, po absolutisht në qoftë se nuk e firmos, do të jetë neni i parë që do firmoset me ardhin e Partisë Demokratike në pushtet. Kreu i opozitës paralajmëroi në afatin e fundit futjen e kandidatëve nëpërmjet partive aleate për zgjedhjet e 14 majit, teksa e cilësoi koalicionin e tij si bashkimin që do të jap goditjen e madhe kryeministit Rama. Unë nuk mund të kem besim se palat ka plan, apo ka plan palati që numëron në listë 97 tendra nga qeveria, ndër të cilat edhe tani së fundit 2-3 milion nga Erion Velia, me shok, palate e tjerë, nuk do jeti detyruar të zbatoj urdhrat, por unë kam besim të kryetarët, kam besim të demokratët. Koli Bele është caktuar sërish relator për ankimin e Partisë Demokratike. Shorti Hoc do të mërkurë në Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve, pasi PD-ja Enkelita Libejaj dorëzoi një ditë më parë ankimimin ndaj vendimit të kryekomisionerit Ilirian Celibashi, që i lare jashtë zgjedhjeve. Ka shqyrtimin paraprak për elementet e formës dhe të përmbajtjes së kërkesës ankimore të PD-s, dhe pas këtij shqyrtimi do të vendoset nëse kërkesa do të kalojë apo jo për shqyrtim. Koli Bele ishte relator dhe në ankimimin e parë të PD-s, që kishte bërë në kas për vendimin e PD-s, por që çështja u rikthye sërish te kryekomisioneri Ilirian Celibashi. Në seancën e zhvilluar një ditë më parë, ai vendosi përfundimisht që PD të mos futet në zgjedhje, pasi nuk ka plotësuar dokumentacionin e nevojshëm. Celibashi e vlerësoi kushtet të panegocueshme për të regjistruar PD në zgjedhje, deklaratën soleme të angazhimit në firmë të Lulizim Bashës, pasi edhe pse ka dhënë dorëheqje në mars të vitit të kaluar, ai figuron në gjykatën e Tirandës ende si kryetar. Ndërkaq në kas të mërkurë do të caktohet relatori dhe më pas do të shqyrtohet ankimimi i PD-s Sali Bejaj. Nëse kas do të lërë në fuqi vendimin e Celibashit, atëherë PD ka të drejtë që brenda 5 ditëve t'i drejtohet kolegjit zgjedhor. Ndërkohë Celibashi vendosi përfundimisht mos legjitimin e Sali Berishës, ish kryeministri nga ana tjetër pa një parti të tijën, pritet të zyrtarizojë koalicionin me Metën dhe dy aleatët Vangjel Dule për të kapur 15 marsin, afatin e fundit të regjistrimit të koalicioneve. Sa i takon vendimit të Celibashit të marrë ditën e djeshme, përfaqësuesi ligjor i Berishës Ledion Uraj paralajmëroi se do të ankimojë në kas, por deri më tani ende nuk kanë depozituar ankimimin. Partneritetet publiko-private po bëjnë gjithnjë më shumë një mjet i rëndësishëm për disa vende të Ballkanit Perëndimor,
për të zvogluar bëshllëqet e tyre në infrastrukturë, por mungesa e legjislacionit dhe zbatimi i dobët i tij mund t'i kthejë këto projekte në një rrezik për stabilitetin fiskal, evidenton një studim i fundit e ardhmja e kontratave PPP në Ballkanin Perëndimor nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Studimi krahasimor vënë duke se Shqipëria ka bërë përparime në kuadrin ligjor të kontratave PPP në raport me vendet e tjera të rajonit dhe gjithashtu ka një tavan për financim vjetor të tyre, por procesi është i politizuar. Praktikat kanë treguar se ekonomia ka përftime kur projektet PPP janë të ideuara dhe të zbatuara mirë, por ato mbartin gjithashtu një potencial për rreziqe të mëdha fiskale dhe rritje të kostove nëse nuk menaxhohen mirë. Programet e PPP-ve quhen të suksesshëm kur legjislacioni mbulon dhe zbatohen në të gjitha pikat e fazës së kontratës, që nga ideja deri tek fundimi i saj. Mirpo vendet e Ballkanit Perëndimor dëshmojnë bëshllëqe të mëdha në menaxhimin e tyre. Njësitë publike të PPP-ve, të krijuara në vendet e Ballkanit Perëndimor, ndryshojnë në role që luajnë. Në Shqipëri, Bosnë, Kosovë dhe Serbi, njësitë PPP ndihmojnë autoritetet në përgatitje dhe vlerësimin e projekteve PPP përmes mbështetjes teknike. Në Shqipëri, njësia e PPP-ve është në varësi të Ministrisë së Financave, por nuk është zyrtarisht i mandatuar me funksionet të menaxhimit fiskal. Në Maqedoninë e Veriut, njësitë PPP duket se kanë role këshilluese. Çdo 4 vite Tirana i ngjason një torte të madhe, ku të gjithë duan ta shqyen dhe të marrin sa të munden. Sigurisht, qëllimi është për copën më të madhe. Po kush kërkon të ngul pirunin në këtë tortë? Janë pikërisht partitë dhe kandidatët për kryetar bashkie. Nëse 4 vite më parë, në 2019, në opozita bojkotoi zgjedhjet dhe Partia Socialiste e pati tërësisht të lehtë të fitonte garën elektorale, këtë vit ka më shumë kandidat në garë. Në duke, të gjithë garojnë për të mundur kryetarin e bashkisë aktual, Erjon Velia, i cili garon për mandatin e tretë si qytetari i parë i Tiranës. Në vitin 2015 ai hyri në garë me doktor Halin Kosovën të Partisë Demokratike dhe kandidatin e pavarur Gjergj Bojaxhi. Velia do të shpallë kryebashkiak me mbi 40.000 vota më shumë se kandidati demokrat. Teksa 4 vite më pas në qershorin e 2019-s, Velia do të kishte përballë vetëm kandidatin e Bindjes Demokratike të Astrit Patozit, Arben Skënderin. Sigurisht edhe këtë herë Erjon Velia do të fitonte bindshëm ndaj tij, pavarësisht se pjesëmarrja në zgjedhje ishte shumë e ulët për shkak të bojkotit nga ana e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim atko. Duke se Erjon Velia i ka marrë përsëri bekimin e kryeministrit Edi Rama për të kandiduar për një mandat të tretë. Më 13 mars kryeministri Rama konfirmoi se Partia Socialiste do të rikandidojë kryebashkiakun aktual për Tiranën. Profili publik i Erjon Veliaj të ndërtuar që në fillim vitet 2000 me protestat që organizonte kundër qeverisë, me lëvizjen mjaft që ai drejtonte, teksa disa vite më vonë në 2008 do të themelonte partinë G99. Në vitin 2009 ai u bashkua partive të qendrës së majt në koalicion për zgjedhjet e përgjithshme, por që nuk mundi të fitonte një mandat në parlament si kandidat për Tiranën. Ndërsa në vitin 2011 Erjon Veliaj shkëputet nga G99-a dhe bashkohet me Partinë Socialiste, ku dy vite më vonë në zgjedhjet e 2013-s fiton mandatin e deputetit, e më pas bëhet pjesë e kabinetit qeveritar të Edi Ramës me postin e ministrit të mirëqenies sociale dhe rinisë. Dy vite më vonë ai kandidoi për Tiranën ku fitoi me 53.58% të votave. Përballë Erjon Veliaj, si emrin më të fortë grupi rethemilimit të drejtuar nga Sali Berisha ka nxjerr Belind Kulliçin. Ky fundi doli kandidat nga primaret që zhvilloi rithemelimi pak muaj më parë, emri i cili u mbështet edhe nga kreu i Partisë Lirisë Ilirmeta. Pra Belind Kulliçi është kandidati që përfaqëson dy palët politike në zgjedhjet e 14 majit për Bashkinë e Tiranës. Por kush është Belind Kulliçi? Emri i cili u fuqizua më së shumti gjatë dy viteve të fundit. Belind Kulliçi u zgjodh deputeti i Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës në zgjedhjet e prillit 2021, teksa më herët prej 2015-s drejtoi forumi rinor të Partisë Demokratike. Karriera e tij politike nisi si antar i forumit që ai drejtoi pas kthimit nga Shtetet e Bashkuara, ku studioi në Copping State University. I shkreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i besoi Kulliçit disa poste si koordinator ndërkombëtar e më pas drejtor të departamentit të ish të përndjekurve dhe pronarve dhe sigurisht në pozicion e antarit kryesisë të Partisë Demokratike. Por rrugët e Belind Kulliçit me Lulzim Bashën do të ndashin pas vendimit të këtij fundit për të lërguar Berishën nga grupi parlamentar i PD-s, pas shpalljes non grata nga SBA. Kulliçi dhe forumi i Partisë Demokratike ju bashkuan Berishës. Më 11 dhjetor të 2021-shit, Belind Kulliçi u zgjodh delegat i kuvendit kombëtar të kësaj partie. Në primaret e grupit të rithemelimit nga 7 emrat që ishin në garë si Belind Kulliçi, Ilir Ali Mehmeti, Gerd Bogdani, Adriana Kalaja, Julian Deda, Ankeleda Fezo dhe Fatmir Merkoçi, garën përfundimtare do ta fitonte Belind Kulliçi si më i votuari i këtij procesi, e teksa krau i tij djathtë në fushat
u kthye kandidati tjetër Ilir Ali Mehmeti. Fushata po zhvillohet në moton, jam këtu t'ju dëgjoj. Partia Demokratike në ndrejtimin e Keleda Libejt ka menduar emrin e Rudi Erebarës si kandidat për Bashkinë e Tiranës, për Ballë Veliaj dhe kandidatëve të tjerë. Por kush është Rudi Erebara? Ai është djali regjisorit të njohur të filmave artistik shqiptar Gjergj Erebarës. Rudi Erebara lindi në vitin 1971. Ai është poet, shkrimtar dhe përkthyes. Pasi u diplomua në Akademinë e Arteve të Bukura të Tiranës në vitin 1995, ai nisi një karrierë si analist politik, gazetar dhe shkrimtar. Ai është autori dy librave me poezi Fillon Pamja 1994 dhe Lëng Argjendi i vitit 2013. Dy romanet e tij janë Vezë dhe Thollëzave 2010 dhe Epika Yjeve të Mëngjesit 2016. Prezenca e tij më së shumti është parë në mbështetje të kauzave të qytetarëve dhe shoqërisë civile. Rudi Erebara ishte një nga zërat kryesorë i cili kundërshtoi shembjen e Teatrit Kombëtar më 2020-ën. Jemi të gjithë bashk. Jemi të gjithë bashk të rrëzojmë diktaturën. Dhe son të okur, ju që merë një rogën si policë, keni detyrën të vidhni hajdutët. Keni detyrën të kapni hajdutët, jo të vidhni popullin. Për muaj më radha i së bashku me aktivistët tjerë që ndruan stoik kundër vendimit të Rio Veliajt për teatrin. Me një karrierë të gjatë në artë, letërsi dhe si aktivist, Rudi Erebara pritet të jetë emri Ali Bejajt për Tiranën, pavarësisht se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve refuzoi ta regjistronte Partinë Demokratike në zgjedhje për shkak se sekretar figuron ende Lulzim Basha dhe duhet të jetë pikërisht ai që të firmosë deklaratën solemne përpara se të hyjet në zgjedhje, ngërçi i cili ende nuk ka marrë një zgjedhje. Një tjetër pretendente për Bashkinë e Tiranës është edhe veterani e Partisë Demokratike Laila Përnaska. Ajo ka pasur disa oferta nga partitë politike për të garuar si përfaqësuese e tyre, por ende është në kushtet e kandidatës së pavarur. Pa gjithë më parë në emisionin Pa Filtra me moderatorin Artur Nura, Përnaska deklaroi: Unë po shoh të gjitha opsionet, kemi akoma, jemi në ato afatet ligjore. Nuk ka shumë kohë. Afatet ligjore, unë po i shoh të gjitha opsionet dhe personalisht kam të gjithë vullnetin edhe besoj dhe përgjithsi për të ndryshuar këtë qytet. Për të dhënë një kontribut Artur, sepse sidomos ajo që tham, Tirana ka problematika shumë të forta. Unë edhe gjatë gjithë kësaj periudhe jam konsultuar me urbanist, jam konsultuar me specialist. Por kush është Laila Përnaska? Ajo lindi në vitin 1961 në Tiranë. Përnaska do të ishte deputete e Partisë Demokratike gjatë dy mandateve të drejtuara nga Sali Berisha, 2005 deri në vitin 2013. Po gjatë këtyre viteve ajo mbajti dhe poste të rëndësishme si antare komisionit të jashtëm, antare komisionit të shëndetësisë, kryetare në komisionit për barazinë gjinore dhe çështjet e të miturve. Rikthimi i Laila Përnaskës në jetën aktive politike vjen pikërisht në momentin e dur, kur përballë janë vendosur disa kandidat për Bashkinë e Tiranës. Një tjetër emër si kandidat për të fituar drejtimin e Bashkisë së Tiranës është edhe Endri Shabani, kryetari i Nisë Mësturje. Pak muaj më parë do të ishte vetë Shabani që bëri një deklaratë publike ku argumentoi përse Nisë Mësturje do të hynte në këtë garë elektorale vendore. Ne mendojmë që ka ardhur koha që brezi ynë të marrë më shumë përgjegjësi për drejtimin e Tiranës, por edhe për drejtimin e gjithë Shqipërisë. Kemi parë vetëm që na rriten taksat dhe kemi parë vetëm që këta e shpërfytyrojnë qytetin e Tiranës, ku ne nuk e njohim më, nuk është më qyteti ku ne kemi lindur dhe ku jemi rritur. Por kush është Endri Shabani? Një i student i universitetit prestigjioz në nivel botëror Oxford University. Më pas ai u bë pedagog në Paris duke kanalizuar për disa vite jetën e tij mes Oxfordit, Parisit dhe Tiranës. Shabani ka dhënë kontribut në konsulencat për organizatat ndërkombëtare dhe së fundmi në Shqipëri, ka dhënë kontribut në media dhe aktivitete të shoqërisë civile. Fushata e Nisë Mësturje u përqendrua fort në Tiranë, ku ata arritën të mblidhin mbi 3500 vota që më pas regjistroheshin në KQZ për garën elektorale vendore. Nisë Mësturje ishte edhe pjesë e garës elektorale të prillit të 2021 për zgjedhjet e përgjithshme, por që nuk mundi dot të siguronte as i mandat deputeti në Kuvendin e Shqipërisë. Në atë kohë, kjo nismë argumentoi se votat e tyre ishin vjedhur. Arlind Qori është emri tjetër për Bashkinë e Tiranës, por lëvizja që ai drejton, Lëvizja Bashk, nuk u regjistrua nga KQZ për shkak se gjykata nuk ka dhënë një vendim të formës së prerë për këtë lëvizje. Megjithatë, më 14 mars përballë kryekomisionerit Ilirian Celibashi, Qori dha argumentet e tij përse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet ta regjistrojë atë në këtë garë elektorale. Në datën 9 shkurt, gjykata e Tiranës kishte detyrimin që të merrte vendimin për njohjen e lëvizjes bashkë. Një vendim të tillë gjykata e Tiranës e ka marrë në datën 2 mars
duke shkelur pas një arsye jashtë ligjit, afatet e përcaktuara nga ligji i partive. Gjithsesi, në datën 6 mars, kemi dorëzuar në KQZ gjithë dokumentacionin që sipas interpretimit ton i përmbush kriteret për ta regjistruar partinë në këto zgjedhje. Por kush është Arlind Qori? Ai është një nga drejtuesit kryesor të organizatës politike e cila u themelua në vitin 2011 pas ngjarjes së rënë më 21 janar ku mbetën të vrarë 4 protestues. Organizata politike me një nga antarët kryesor Arlind Qorin ka vepruar në fushën e aktivizmit të shoqërisë civile ku kanë organizuar disa herë protesta të mëdha të studentëve. Teksa në dhjetor të vitit kaluar Arlind Qori bashkë me antarë të tjerë të organizatës politike themeluan Lëvizjen Bashkë, e cila synon edhe Bashkinë e Tiranës në zgjedhjet e 14 majit. Kauza tyre është e qartë. Ata kanë të rishtylla kryesore ku kërkojnë të veprojnë. Në kauzën punëtore për ngritjen e sindikatave të pavarura në sektor të ndryshëm, në kauzën studentore që nisi si iniciative studentëve dhe pedagogëve në universitetet publike për kundërshtim në reformën e arsimit të lartë. Në kauzat e ndryshme sociale që nga projekt ligji për njohjen e minimumit jetik të kauzat kundër betonizimit të Tiranës, për transport publik cilësor, kundër shkatërrimit të lumit Vjosa dhe mbrojtjen e mjedisit barazinë gjinore e të tjerë. Kandidati tjetër është Arjan Galdini që synon të fitojë Bashkinë e Tiranës. Galdini drejton partinë Lëvizja e Re, e cila ishte pjesë e zgjedhjeve të prillit të 2021, megjithatë me një rezultat jo të mirë. Lëvizja e Re u themelua nga pedagog Galdini në shtator të vitit 2019, me disa ideja të qarta politike si parti e djatë opozitare, pro-institucionale, pro-perëndimore, pro-jetë dhe pro-bizneset. Në 28 shkurt, Arjan Galdini i foli për kandidimin e tij në zgjedhje si kandidat për Tiranën. Arjan Galdini është i bindur që kandidati vetëm i djathtë për Tiranën është ai. Pas të tjerë, ose janë majtas, ose janë të qendrës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti pak ditë para takimit të Ohrit ka replikuar në distancë me emisarin e BE-s Miroslav Lajçak, i cili të martën në Beograd deklaroi se s'ka marrëveshje pa asociacion. Kur ju përgjigj kësaj deklarate, Kurti tha se Serbia është ajo që insiston për asociacionin, duke a përmendur dhe emrin e posaçëm Zajednic, ndërsa paralajmëroi negociata edhe pas Ohrit. Por ky nuk është dallimi i vetëm mes tyre. Kryeministri Kurti rikujtoi se ka qenë i gatshëm ta nënshkruaj propozimin europian më 27 shkurt, por Lajçak gjatë vizitës në Kosovë e bëri të qartë se dokumenti është i pandashëm dhe s'mund të nënshkruhet pa planin e zbatimit. Pas pranimit të propozimit europian në takimin e 27 shkurtit në Bruxelles, Perëndimi ka tentuar disa herë ta ruajë momentin e krijuar në selin e BE-s, duke nxitur pothuajse për ditë palët me anë të deklaratave të ndryshme, që më 18 mars në Ohr të pajtojnë edhe për planin e zbatimit. Kanë reaguar përfaqësues të shumë shteteve, ambasador në Kosovë dhe Serbi, ish diplomat dhe figura të ndryshme që janë marrë me Ballkanin Perëndimor me problemin Kosovë-Serbi, duke e përshëndetur progresin në Bruxelles. Siç ishin dakorduar në takimet me Borrell, Kurti dhe Vučić, janë takuar me emisarin Lajçak, i cili ka patur për detyrë të mbledh pikpamjet e palëve dhe vizionet e tyre për implementimin e marrëveshjes. Lajçak këtë ka bërë javën që shkoi në Prishtinë, ku deklaroi se e ka të qartë se çfarë është duke kërkuar Kurti, ndërkohë që prej të martës ndodhet në Beograd për të dëgjuar palën serbe. Teksa takimi të shtunës në Ohr po afrohet, duket se asgjë s'ka të sigurt se atje mund të arrihet ndonjë marrëveshje, e aq më pak ndonjë nënshkrim. Emisari Miroslav Lajçak të martën në Beograd e shtoi presionin edhe mbi Kosovën dhe Serbinë. Për dialogun në ndërmjetësimin e BE-s është folur dhe në shtëpinë e bardh, ku atje qëndroi presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen, e cila foli me tone optimiste, por a do të ketë negociata pas 18 marsit dhe çfarë është duke synuar qeveria Kurti. Për këtë është e vështirë të merret vesh diçka nga qeveria në Prishtinë. Një indikacion dheu dha nga ambasadori britanik në Kosovë, i cili lat kuptohet se Albin Kurtit i duhet më shumë kohë për zbatimin.